Albin Kurti duhet ta kuptoj, ma në fond, definitivisht, sepse nuk ka shkun këtë drejtim. Gjithë politika ti, deri tash, nuk ka shkun këtë drejtim, të kuptuarit se nuk ka marrëveshje finale pa shëbat. Dhe nuk mund të ketë. Dhe në Tiranë erdhi nga Internacionalja Socialiste në Spanjë. Nuk mund të ketë marrëveshje finale pa rolin direkt dhe pa kyçjen direkte të shëbave. Nuk ka as njohje ndërsjell. Serbia nuk do të pranoj asnjëherë dhe kur Kosovën pa u detyru me bo një gjatë tilë.